بقى ممكن عايز تهونجر مولا تهونجر بستومة اي صبا كتركم نونة مضمون صبا سي صبا سي اي ايه ابو كسير ابو لاكمان يا ابو بامي هو هنا قلت لك انا كنت هان تور تبع خلوه اسي بو كم تاني يا يا انا تور سسوا هان هيتش تي اظن بو بو ادن يا يا مسكال زمر اتش بو هو اتو تي كم بلون تي يا انا سبو هو اني انت وش تو فتناس نكون تشوكولاتا Hey! Sot ja kom fut pizën e vëp atë... Qa ki bua? Pizës, ja kom ju kom gju pizës, ha ha ha! Oh my god! E dit kuptaj se kur dvin që shtë diçka pa prit në le zone! Oj ver! Aj me mënë surë, përti e mirë jetë! Gjume, ishmak diçka poti shfrë pa falës! Shmak dish kaput. Dish të kam dhe vejra ka dhejra. Hajde njerëz, mosh një lungë njerëz. Bëni like. A pe kini zek? Valo e bëll, a të so pe kini ju anje na? 4 veta ka i lule. A bëll. Mosë më zemë shtenja dhe së të ljullje me thonë me më ullë Halo, fa ndere, pera fa ndere të më Le më ndere, shë E, ka pekinin zetë janë e naka jo? Na dhe flau, pa mëre Por zutë Jo kina njësë më rëzit edhe mrena në shpe Kom po sa hotel sholja Kum ki po? Hotel sholja Qa për gjypë jo në hotel sholja? Qa pëllip të një atë nejda? Jo, nëse u ko! I valoj se janë s'kom gjypë në të... Gjë gjë, bat! Gjëllë jetë në për hotelje! Ka dolje, se ka thonë... E atë i gëzësh e njenë! I gëzësh! Që ka thonë sol! I gëzësh! Që aty në sholë është sola! është sol e dosmave! Më ka ponë dosën s'kosë! Ta unë drejtë që të kom gjerë Anë sol dos ma përkë kako se Garanti ju ka mërtu në Gjak A dhe me kësy mirë majzore? Aj, kom harru që ish me kësy A dhe me kësy më dosën? Alloj e ko një që ke dau jo së shkanum se përse dhja për shkej se Jo në dhëm dosër, oj qik në dosëm tem ku martu në onë, a vend dosëm tem përëm Oj me njës ku ma... Po kur për martu është? I ku i vish martov se so problem unë dhe, vish martov A o përzive të vëbërë? Oj! O ndash me ditë e të pora që paguj të vish, he që... Ja, jetë ka përdo... Pe jasoj shpije, jetë në i këna ndeje A jesë ku që pagun pore ti? Ti përgurë, se? A e sigur? Të ponat për me e i si, më stani Të ponat? A i pun të morë pas keme po të ponat? Se? Që me sigur që jam? Që pagun solën, une njëzë martona Njëzë martona paguje solën te, une njëzë martona Po me, qështë jo? Për që jo nësë duke si dozë me kështë Po kam me pagu solën Po të thëmë kështë që aty atë në shtë Një dozën molë, kitë butë, kitë kësua morë është Rë! O Rami, me pos, pore me pagu solën e kisha pagu për veti A ki me ka na ju mërë për që një kam ti mu, nuk e puna për ata Gjithi për majzoren, nuk e puna për ata Për puna që një e marrë kësojnë a porët dhe ja bëj ajtë se Të kam po dosë me nasinë e të thiri ti marrë porët i ki shufu ke marrë 5,000 euro i ki në në kesh budon, për Unë kesh budon Për kërja kësirë vjeq Jësëm vete a ki me ka na Kanë së gutë është, ja. Ja, e të vasë. Ha? A ti gjermanishtë në që? Po mërë që është dhe në kjo? O, jam të shku në kërë gjermanishtë, e s'ko. Një dy ditë jam shku, po pashare. A një, apo mësën, apo pikizër? E kështu më koncentru shumë, valoj për të rrëkë, po une... Aje start në level kësi në cëllë është level, Onishën Onishi? Po, në në... Onishi, alo Po Ajte, pasha zonë si të kallon Onishën, ke ca e tjera, adin qështë në tjerat?
Vici me thonë, hajt, vazhdo, vazhdo. Vici shkoj, gjështo vet. Keti të valoj, ket, ja njështu i mësu vet. Unë e mësu kërë më koni vogël, kërë më posë, së veti këmë posë kërë mësu. 50 jetë e mësu. Anglisht të mësu me një 90 jetë. Kate, everything is very, very easy, you know. When you want to learn it, you learn it. Sko këti shkanë të rikë, pasë nështë. I'll learn it. Ka kiti shka sko ke hefi ta? Ja, va, jam të u po, se di, va, va. Ka një po nga bjetë në shqyri, në shqyri. Ha, i mërë një asi po kërë shqyri, që të në në gu, e dhe që ty të shqyri. Një është kërë kom pa një vëtu, majësorën ma sporti për e një 3-4 vjetëve kërë kom njohë, nga pa i njerë live, edhe kërë ka pa fojt, ju në pa metë. A të nuk besështë që zotë një vetë, pasha zotën. Ta është nga mësu, ta është më ka mësu, a të në kjo, okej. Ja, ma si duket kërkujna interesant. Ja, më fillëm, pasha zotën. Ta njerë kërë po ime do t'joshtit. Ka njerë kërë po ime do t'joshtit po, për ju duket interesant, edhe për më visin sovjetiki. O, bësë më bashkë në lojtë. Unë e knosë me këtë njëri. He, mik. O, bësë. O, që akumë bëkë të kishë me dy djenë? Jam kënë live që shtë, edhe tash... Ate djemë të vlovi tem janë këtë të i vejsh te i shatë e me dalë. Edhe tash... Të ja hekë ma i që në përpjet atina djollet vëget i ka jetë kryjt. E dhe tash, o Amir, mëse ngës djallin e kështu të full në live, e kanë bo screen record. E dhe dhe djallin e kishin bo... E ku bo! Dhe djallin e kishin bo video, jo më dhejtë të kish. E dhe njëse sas, atin që ju një ke... Atin se e kom rrujt qatë sound, e kom rrujt për me bo video, atin. A mo shumë e full. Kush me së të fënderet, Vera fënderet, unë jem aty ku jeti si jetë, fënderet. Tane ideoli vlave të vugli, nisë sas kesh ke qef me pocat video. Ja lash telefonin, nashër dhaj kry, të vish të këshyrë qat video. Are you married? No, I'm not married. Ku je birë, të ati ku je o birë. Veja pa ndeza mu. Vera pa nderet. Mama. Uza ku jetë ti, fëndirë. Hajde, hajde, për të njerës! Yes, you are. What do you mean, you are? Ah, më ka më më skuja. Hajde, më rësë një.